Herë jemi kthy në shtëpi, herë na kanë dëbu, herë jemi kthy. Atëherë jemi konë edhe të vorfën, nuk kemi pas shumë gjona që me majt men çka ko marrë. Mas Vranjevcit, klasën e parë, gjyzeturin e dytë e kom vazhdu në Maqedoni. Do me thonë, për një 6 vjeqar, me shku në tre shkolla, pak emocionale. Edhe thojshin që burrat i morën, burrat zbreten. Momenti ma i mirë, nashta në jetën tem, është kur babi u këty atë. Patika i kom pas Nike. Si harroj kur, shku i kum ndoth edhe kom hek një maicë të bardh. E kom pas vesh, kom nejt veç kështu një maicë të mbrendshme se do isha mu solidarizu me ta.